Detajet të reja të operacionit kundër mashtrimit me call centera janë dhënë gjatë ditës së sotme. Kontrollet u kryen në disa vende të Shqipërisë, përfshir Tiranën, Elbasanin dhe Vlorën. Numri i viktimave të këtij mashtrimi të madh në internet llogaritet në qindra mijëra. Gjatë operacioneve që mbajnë datën 8 dhe 9 nëntor në Shqipëri, Bullgari dhe Gjorgji, si dhe Maqedoninë e Veriut dhe Ukrainë u kontrolluan 15 qendra telefonike dhe u arrestuan 5 persona. Të dyshuarit dyshohet se i përkisni një grupi kriminal të organizuar që besohet të jeti përfshirë në një mashtrim investimi duke përdorur kriptovalutat. Rjeti kriminal përdori 10 qendra telefonike në disa vende dhe qindra platforma online për të kryer mashtrimin. Flitet për mashtrime që shkojnë në disa miliona euro. Shkalla e hetimeve në rastet e tilla është e pa precedent deri më tani. Qindra mijëra investitor në të gjithë botën kanë rënë viktima të mashtrimit që të paktën nga viti 2016. Si pas hetimeve, dëmi llogaritur shkon deri në 50 milion euro në 3 muaj. Hetimet për mashtrimin kibernetik filua në vitin 2018, ku aktualisht 7 vënde kanë hapur çështje gjyqësore kundër OCG, thuhet në deklaratën e Euronewsit Europian. Si rezultati hetimeve u kontrolluan 15 call centra, ndër të cilat 5 në Shqipëri. Janë arrestuar 5 persona, 4 në Shqipëri dhe 1 në Gjeorgji. Janë bajtur rreth 50 seanca, ku janë marrë në pytje të dyshuarit dhe dëshmitar. Po ashtu janë bërë konfiskimet që përfshin bi 500 pajisje elektronike, si kompjuter, laptop, USB, disje të ngurt, më shumë se 320.000 euro para në dorë dhe disa telefon celular. Ndër të tjera edhe llogari bankare, kuleta kriptomonedha, shprona, dokumenta identiteti, si dhe karta bankare dhe qindra dokumente të tjerë. Qytetar, biznesmen dhe investitor këshillohen që të jenë tepër vigjilent kur bëjnë investime online dhe të kontrollojnë nëse faqet e internetit i përkasin ndërmarrjeve që përveprojnë në mënyrë të lishme.